E cëri aron se 4 muajve të fundit për inflacionin në vend është thyrë në muajnë shtator, teksa këtë reguesi matje së çmimeve arriti në 4.1%. Të donat e institutit të statistikave të regojnë se qytetarve, po kushtojnë edhe më shumë ushqime dhe pijet, çmimet e të cilave arriti në 7.9%. Brenda këti grup indikuan më së shumë të çmimet e zarzavateve për fshirë patate, e pasuar nga mishi dhe qumësht dia dhe vez. Bas rogës e pensioneve që marim ne, jenë të data. Cilat janë disa nga ushqimet më të shtrenjta, nga çfarë ju keni parë? Po edhe zërzabatet, edhe ushqimet si orizi e ta që janë ato gjitha, janë dëpishirë, qumë si gjitha. Shtresi e madhe është, të rënje, gritje ka, po rënje s'ka. Sheqer, oriz, miell, vaj, buka, që të cim perimet, edhe ato si marim do të ne. Duhet me i ullë pak. Për ekspertët e ekonomisë, çmimet e larta të kushimet do të vijojnë të mbeten nëse nuk reflektohen çmimet reale të mallrave të importuara. Besoj që çmimet do ngelen të larta për sa i përket pjesës së ushqimeve, të ndikuara qoftë nga faktor sezonal, por dhe nga ndikimet e atyre lloj produkteve që importohen në Shqipëri dhe të cilat natyrshëm vinë me çmime të rritura pasi kanë një inflacion më të lartë se në Shqipëri. Ajo që duhet marrë në konsiderat është pjesa se si do të përballohen në këto çmime. Ka sektore ku rënja është ndjerë dedikuar edhe mbarimit të sezonit turistik. Instat raporton se çmimet rënë tek baret, restorantet dhe hotelet me 4.7%. Trajektoria rënë se vijon për qytetarët të cilët përdorin makinat apo mjetet e transportit publik. Ato janë direkt reflektimi asaj që quhet kërkesë ofertë, dhe natyrshëm me largimin e masivitetit të turizmit do të përballojnë shpenzimet e ditës dhe do të detyrohen të vinë në një nivel të pranueshëm. E përket transportit, ai është indikuar të jetë në ulje, pasi kemi edhe një ulje në përgjithësi të pjesës karburantit, i cili vjen sipas hyrim i rënjes së çmimeve në tregjet botërore. Rritja e inflacionit del edhe jashtë pritshmërive të qeverisë, e cila në programin buxhetor afatmesëm 2024-2026 pret që inflacioni të rikthehet në nivelin 3% brenda këtij viti. Shqetësues për ekspertët duhet të jetë inflacioni në vitin 2024 për shkak të hyrjes në fuqi të taksave të reja për bizneset.